Zonjë Aniko Boldog, ndimse, dhe unë jam Alex Whiting, zëvendës krye prokuror. Faleminderit. Emrat do të përmenden shpesh tash mbas, andaj prezantimi është shumë i rëndësishëm. Në këtë formë, fillon seanca e pare gjykatës speciale në Hagë të Holandës, një procesi shumë përfolur në Prishtinë që 5 vjet. Kryevendi është gjyqtari i procedurës paraprakën Nikola Giu. Një hyrje për veten i mundësohet edhe të akuzuarit të parë nga kjo gjykatë. Salim Mustafa flet në gjuhën amtare. Unë jam Salim Mustafa, i lindur me 1972 në Prishtinë. Të përkthyer në Shqip, Mustafa do të dëgjojë edhe tërë procesin për të. Ekonomist ndërsa... Pas çështjeve teknike, pason leximi i akuzave nga sekretaria çështjes. Pika 1, krimin e luftës të ndalimit arbitrar, në bazë në net 14.1 të ligjit. Kur kjo mbaron, Mustafa si kumtohen të drejtat juridike ndaj akuzave. Me gjitha të, pasi është i paraburgosur, në emër të ti duhet folur avokati Julius von Bonne. Në seancën e parë të akuzuarit i jepet mundësia të deklarohet për fajsinë. Këtë mundësi Mustafa tha se shfrytëzon më vonë, por jo më larg se 30 ditë. Për vrejtet tjera flet avokati. Kam vetëm një dy çështje praktike që desha të përmend. Kjo përbërje në Hagë mund të ketë përballë edhe të tjerë të akuzuar. Kjo nëse konfirmohet propozim akt akuza ndaj Hashim Thaçit e Kadri Veselit. Kurse në qendrën e paraburgimit gjenden edhe krerët e organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s Hysni Kucati e Nasim Haradinaj, siç thuhet për shkak të pengimit të procesit.